Përkundër që ishte antari Komisionit për rishqyrtim të ankesave dhe peticioneve që ishin bërë për planin zhvillimor komunal, Ismail Mehmeti nuk ishte në dijenisë për rrugën Asrit Bytyqi, ekzistonin më shumë se një peticion. Kështu u deklarua ai në seancën gjyqësore që po mbahet në gjykatën e Ferizajt, ndaj drejtorit të urbanizmit Faik Rajnca, i cili po akuzohet se ka keq përdorur pozitën zyrtare dhe ka falsifikuar dokument zyrtar gjatë procesit të hartimit të PZK-s së Ferizajt në vitin 2017. Mehmeti, i cili e përfaqësonte drejtorinë e shërbimeve publike në Ferizaj në hartimin e PZK-s, tha se në mbledhjen në 9 gushtit të 2017-s, edhe pse në raport shkruan se është bërë shqyrtimi peticioneve, dëshmoi se një shqyrtim i tillë nuk është bërë. Madje ai në gjykatë deklaroi se drejtori i urbanizmit aso kohë kishte prezantuar vetëm peticionin e Arben Kurteshit, që ishte për ndërtim të lartë, duke mos ia prezantuar antarëve të komisionit edhe peticionin e pronarëve të shtëpive, që i kërkonin mbetjen e zonës në ndërtim të olët. Kur janë shqyrtu peticionet, mënyra se si janë shqyrtu qëto peticionet, se ne e dim që ka pos peticionet edhe kontra, edhe pro, edhe ka pos në shkrimet, s'ka pos në shkrimet. Po jo në komision, si janë shqyrtu. E që ato kështu dole, po, e në shkrujta masmore, edhe tash, ata kishin pas fillu më dedin, drejtori e kanë gjerë një listë me peticione, kështu numërin nuk e di, janë ishën e 200, nuk e di sakt numërin, edhe u arse të kemi dhe tha një peticion nga qytetarët e lagjës për në tërtim, do thëtë mi pashku, mi dhonë trujet e shpijet e vjetërën për në tërtim, do thëtë. Edhe arsyetimi ishte se në shumë rrugë tjera, po ndërtuën ndërtesa tila, do thëtë, kolektive tash, ti që unë ashtu. Edhe këtu pse mos me janë mundësi që dikush për 700 vjetë s'ka mundësi me ngrit një lokal të vetër ose me fitu një banes, kështu për jep trullin edhe kurse list kontra, unë për vetin nuk këmë po qatë, në feshë më kështë shqytu ma herët, nuk e di. Që janë ku dikush? Nuk e ke po, lisëm. Nuk e këmë po. Me... Edhe këto në dorë se këmë posë, Por shtarë që tu me shifën, nuk me di sa, so, e din në zyrë të artë, sa so ka qenë ajo. Tha që s'ka pas, atë pak e në atë vlerë nuk në nëzirë peticioni kondër. A është arsye në nëzirë, po unë e kërë kumë rritë, ose ke s'ke qenë prezent. Nuk e kumë rritë. Momentën që është nëzirë këtë peticioni pro, a janë verifiku që ata, numra, Apo janë morë si të mirësja? Në qatë mledhje, jo, në qatë mledhje nuk ka pas. As një emë nuk e kom legju. Sot e kësa ditë nuk e di kush është por ankuse dhe kush është përfituse atë e këtuar. Të përtu që stes për kujtojt ta ka pas edhe list tjetër që ka qenë kodër. Së ka pas për dhe. Unë se kom rri, ta shënë të u shqirtua dhe para patisht. Pos që dëshmitari Mehmeti nuk ishte par peticionet të tjera, A i dëshmoj se nuk ishte nënshkruar asnjë raport përfundimtar dhe se nënshkrimin e kishte dhënë në listën e pjesëmarrjes të takimit. Pala i dëmtuar i prezantoi atij raportin e shqyrtimit final, ku figuronte edhe nënshkrimi i tij. Në me 35 në raportin e shërtimit ta që është në nënshkrimi juve aty, ku na u ka refuzu peticionja, po dërim e po dhe që shë 9-tin tjetin, prap dhe, që peticioni rrugës asoj bëtyqë është refuzu Këto gjindet edhe në nënshkrimi juve, do me thonë dy herë, jo se antori komisionit. Ndo shta në fund të mleje, se këmë zonë edhe këmë nënshkru, që jo këmë marë pjesë ato pak. A nuk i mojnë men, po unë këmë rejë fundit, që nënshkru, që të se thaj, po që jë nënshkru krejtë, su kërë zakoneshtu, që që jemi nënshkru, si pjesë marë, pa marë si shta a ke kontributi shka jo. Dëshmitor, po thënë jo që, dhe që jam ka rafru një list me nënshkru, Pa e lecu kërmbojtën. Ja, s'kemi pas vakt me lecu. Mirë, kërmbojtën. A ka ndonë me lecu kërmbojtën, a ju kam të regu? Nuk e di a ka pas, në bashkan gjitja aty ajo. Vetëm jam ka ndonë me në shkru. Vesh në shkrimi. Vini lecu a kërmbojtën e dokumentit, para se me në shkru. Në do të më shkru. Në gjithë dhe shvetar, mës të shkaktuat huti, do të për ato që përgjishme dhe ditë se përska po përgjishme. E përthu që me fortunia që kam në shkru. Pas pyetje do të parashtru për raport, për një dokument. Raport s'kom pohënë me sy, vesh këndër shumë, su kur pi ditës parë, kur ka fillu plani zhvillimor komunal,
jemi në shku si pjesëmarrës. Që ashtu komenduar edhe që ajo është vazhdimësie e punës planit zhvillimor komunal. Pas kësaj deklarate, reagoi edhe Grenca, i cili tha se po tentohet të hutohet dëshmitari. Po mendoj se dëshmitari edhe nga prokurori, edhe nga pole dëmtuar, nga ona tyre për bëhet përpjekje që të hutohet. Nuk me datën më të detit smajt nuk flitet për raport, por flitet për një proces verbal. Ju thatë disa herë se ne kemi ngritë, kemi thonë, ky është peticioni, që pole të kanë kërkuar që në rrugën e së rritbity që të parëshim dhe 2 miliard, dhe të thratë disa herë se unë e kam përklavur në ndim në ekspertëve, si për ishtë arritori në zërdoar të urbanizme dhe të kompani njësi, dhe të pasi e kam përklav, e kam vëtu dhe e kam nënshkru. Dhe të thratë, këtu është nënshkrimi dhe, po nuk flitet për raport, flitet për një proces verbal të datës në antë. Më kujtohet fjalimi jëtë, drejtor, kur je dalë me peticion, kurse në shkrimi është deponu, para se me morë fjallën e peticionit e po fjallën. Në të limituat? Në shkrimi që i orë në ledhje, ka më në shkruaj, e të burë më të të po. Para të po. Si jo, mi e kumë në shkru, tani o lezu që kjo peticionit, edhe ke ashtu me qëto fjallë, pra fërshisht, aty s'ke mujt me shkru proces verbal, se nuk e kemi po sekretarien. Kretar, nëse ka mundësi, përbës me pasë që i marë në pykje, është vetëm në qërëvë, do më dhe në shkrimi është bërë vetëm kur është furtë për para, ju masë ashtë shmërisë. Dëshmitori të ta se e kam në shkru procesin e pjesëmarë. Në jam dëshmitori, në jam dëshmitori, në të kjullë edhe në prurin edhe... Vesh në të qërëvë, për mos me vazhdu, në të qërëvë, qaj në shkrimi është bërë vetëm kur është hyjë, që i ka shku me vënisë është bërë ju edhe kur ka dalë. Jo edhe masë vendimit të nënim. Vetëm kur jam hinje. Vetëm kur jam hinje ke vonë, në shkrim. Mos ke një shkru. Ti dhe aske të shkru. Që kjo është? Që kjo është? Në cekë? Seanca e radhës do të vazhdoj pasë 2 ditësh, ku në radhë është dëshmia e Bekim Idrizit, si antari Komisionit Komunal për Shqyrtim të Ankesave të PZK-së.